أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في قرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم. Hamdi takon Allahu Gjeleshanuhu, atë e falendrojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet tona për zemërta qofshin mbi vulën e pejgamberisë të dërguarit fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi familjen e tij të ndershme. Amin. Xhamati i nderuar, ne sot inshallahu Teala do ta kemi ligjëratën mbi jetën e një pejgamberi të Allahut, Ejubit alayhi salam. Dhe Allahu në Kur'an na e bën me dije që ta përkujtojmë tregimin e Ejubit alayhi salam, të cilin ulemat e kanë quajtur simbol i durimit, ai i cili përmendet për durimin e vet. Po pse ai u përmend me sabrin e tij? Sepse Allahu Gjeleshanuhu pejgamber tjerë i kishte sprovu me popull të keq. Miletin e kishin të keq, si Nuhi alayhis salam për shembull, u torturun nga populli vet, e rrehën populli vet, e maltretun populli vet. Kështu e kishin fatin edhe shumë pejgamber tjerë. Ama Ejubi alayhis salam nuk pat problem me miletin e vet. Ejubi alayhis salam nuk përmendet se ka pas problem me popullin e vet, edhe pse ishte pejgamber të Ben Israilit, por nuk i kishte këto telashet siç i kishin pas pejgamber tjerë me popujt. Po Ejubi alayhis salam përkundrazi njëherë i kishte këta të mirët. Ejubi alayhis salam jetojte në pasuni të madhe. Ishte pasanik prej pasanikëve më të mëdhenj që jetojnë në atë vend. Po kishte tokë bereqetlie, kishte evlat, kishte 14 fëmijë, kishte shok, kishte punëtor, kishte rob të cilët punojshin për të. Pra gjithat mirët i kishte Ejubi alayhis salam, kishte shëndet, kishte bukuri, kretat mirët i kishte. Dhe në këtë mënyrë jetoi për një periudhë të gjatë, thuhet 50 vjet, diku thuhet 80 vjet. Po Allahu Gjeleshanuhu pastaj e sprovoi Ejubin alayhis salam me humbjen e gjitha këtyre të mirave. Njëherë fillon do thotë vdesin e vladin. Dhe thuhet se krejt fëmijët i vdishën Ejubit alayhis salam. Ne mendojmë se jemi të sprovuar nëse na ka vdek një fëmijë. Ejubit alayhis salam tut 14 i vdiqën. Po ashtu Ejubi alayhis salam e kapi atë bereqetin e tij që e kishte në tokë, e kapi një thatësin dhe u zhduk gjithë shka. E humbi pasunin, i humbi kreta. Dhe në fund xhamat e humbi edhe shëndetin. Ranë shtrat sa që as kushi nuk ju afrofte. Njerëzit i rishin larg dhe kishin frikë të afrohen të Ejubi alayhis salam, se po na e nxjet smundjen. Sa ata në atë kohë nuk kishin doktor eksperta si sot marrin që bëjnë analizë smundjen dhe ta shohin a on gjithë sa ajo. Dhe njerëzit kur e panë se Ejubi alayhis salam ishte i smund në atë shkallë, fillun t'i largohen njerëzit. Fillun t'i largohet edhe shoqënia, fillun t'i largohen edhe familja. Vetëm një i ndojt besnik Ejubit alayhis salam. Ajo ishte gruaja e vet. Veç gruaja e vet i boni shërbim Ejubit alayhis salam dhe thuhet se i ka shërbej për 18 vjet. Se 18 vjet Ejubit alayhis salam i kishte zgjatur smundja. Ne xhamat e shohëm më njëherë lodhmi me një smundje, një shkume në doktor, më njëherë na mbushet shpirti. Një javë na për doktore, më njëherë fillojmë të ankofmi.
Me pas dhe një antar shtëpisë në paralizë, më një herë na duket shumë edhe 1 vjet. Apo? Nga ana tjetër Ejubi a.s. qëndroi i paralizuar për 18 vjet. Bile në disa israeliate, tash këto a janë të vërteta ajo, po përmendet në për disa tekste dhe libra të tefsirit se Ejubit a.s. nga smundja i ra krejt trupi, do thotë ju bë aq i dëmtuar saqë i ra mishi, mbet në koc edhe i mbet e shëndosh vetëm gjuha edhe zemra. Qerët organet gjitha thuhet se ju prishen. Po tash kjo është e vërtetë, ajo kësaj nuk i dihet, ama në përgjithësi Ejubi a.s. u smu shumë keq. E xhamat i mbet, do thot trupi i paralizuar dhe s'mund të lëvizë, e gruaja e vet i bojte shërbim. Gruaja e vet punojte që të siguroje se mbeten varfni, ke pasanik u boj varfët. Ke i shëndosh u boj smund, pat familje mbet pa kërkandin. E xhamat gruaja e vet punojte dhe sigurojte furnizim për Ejubin a.s. E mbas një kohë, mbas 18 vjetëve, gruaja e vet i tha Ejubit a.s. O Ejub, tha, ti e tha pejgamberi i Zotit, pse tha nuk e lutën Zotin që të ta largoje këtë smundje? Boni lutje Allah tha ta hek këtë smundje. Tha i gruaja, unë tha jetova tha në bollok 80 vjetë, se tash ka 2 variante se sa ka jetu në bollok 50 vjetë a 80 vjetë, po që edhe marëm 80. Tha unë tha jetova në bollok tha për 80 vjetë, dhe nuk jam anku. E tash tha tankohem tha për 18 vjetë, jo. Deri sa të bohën tha 80 vjetë tha i smund, atëherë tha dhe lutëm. Nëse 80 vjetë kënkon i shëndosh, unë edhe 80 vjetë dhe duroj i smund, e atëherë dhe lutëm. Se më vjen turp tha ta luti Allahun xhaleshanuhu, kur unë kam jetu gjithat jetë të gjatë në mirësi, në begati, në këta të mirët, e tash për një smundje më njëherë unë e tankohëm, edhe pse nuk ishte shkurt, 18 vjetë nuk ishin pak, ama Ejubi a.s. nuk deshi më njëherë të boje dua. Po tha dë i jem i smund, nëse është nevoja, qash sa vjetë këm kanë unë, tha i shëndosh, qash tha do t'i jem tha edhe i smund. Po Allahu xhaleshanu nuk ja randoj. Allahu xhaleshanu ja mundsoi një ditë që të boje, do thot dua Ejubi a.s. Po kur e boni duan, kur e pa se gruaja e vet kishte prunë një ditë ushqim, dhe e dite Ejubi a.s. se sa ka mundësia jo të punoje dhe sa bie. Edhe i tha gruas vet, tha ka e more tha këtë ushqim. Tha o burr tha, jam detyru tha t'i shes bishtët e mia, bishtët e flokës. I kishte prejen, i kishte shit që të boje pare t'i bere Ejubit a.s. dhe një ushqim të shtëpia. Dhe atëherë i erdhë keq Ejubit a.s. Tha pse pas ke vepru kështu? Tha mos u bofsha tha i shnosh, tha 100 shkopi tha kom të t'bi. Allahun xhaleshanu bash atëherë mu e luti. Bas gjithë këtyne sprovave, Ejubi a.s. boni dua Allahu xhaleshanuhu, dhe Allahu xhaleshanuhu ja riktheu shëndetin. Dhe i tha o Ejub tha, bjeri tha vendit tokës a ku i e tha me kam, e tha dë dale tha uj, i ftoft, e me atë uj tha laje tha trupin tënd. Edhe lajti trupin e vet Ejubi a.s. dhe ju hoq smundja. Dhe kur u kthy gruaja e vet se diktoi. Tha, a më se ke pa tha një burr tha pejgamberin e Zotit Ejubin që Zoti e ka sprovu, tha më se ke pa dikundi. Tha i gruaja tha sëm një. Tha unë tha jo me Ejubi a.s. Dhe atëherë e pa dhe thot se Ejubit a.s. ju kishte rikëthy shëndeti, ju kishte rikëthy bukuria, dhe Allahu xhaleshanuhu krejt çka pat Ejubi a.s. të humbta, ja kthej përsëri. Dhe me këtë xhamat thuhet se në moment kur u lajt Ejubi a.s. fillon prej qiellit të bin skallçek të altanit, dhe Ejubi a.s. filloi t'i mbledh ato. Dhe Allahu xhaleshanu tha, o Ejub, a kje nevoj tha për këto? Tha, o Zot, tha, unë kom nevoj tha për bereqetin tënd. Unë tha kom nevoj për ndihmën tënde. Edhe mlodh dhe ju rikthy xhamat pasunia ashtu si që kishken, ma herët i pasët, edhe ju rikthy edhe fëmijët, Allahu xhaleshanuhu ja ktheu evladin, edhe u bë përsëri Ejubi a.s. në gjendjen si i shkon. Nga kjo ngjarje xhamat e Ejubit a.s. unë do të kisha shputur disa sekuenca, disa pjesë
që të marim edhe disa mësime nga jeta e Ajubit a.s. se kjo është e rrëfimi siç na tregohet në Kur'an dhe në hadithe. Po xhamati nderuam, Allahu xhaleshanu nuk lyp prej neve që vetëm ta lexojmë një tregim, po kërkon që të nxjerrim mësime prej tregimeve. Prej këtyre tregimeve që përmenden në Kur'an dhe nga jeta e pejgamberëve, hadithet e pejgamberit a.s. ne duhet nxjerrim mësime për ditët e sotit. Dhe e para të cilën dëshiroj ta përmendi është xhamat se njeri kështu sa me pas ka mundësi të kthehet në një gjendje të ndryshme. Allahu xhaleshanu na jep të mira, ama ka mundësi ato të mirat na humbin. Ka mundësi ato të mira si kemi për një ditë ndryshojë gjendja. Ajubi a.s. 50 vjet apo 80 vjet jetojnë pasuni. Brenda disa ditëve ju hub këtë pasunia. Pat e vlad 14 fëmijë. Brenda disa ditëve i vdiqën e vladin. Pat shëndet 80 vjet, ama brenda disa ditëve i hubi edhe shëndeti. E xhamat, ne do thot ka mundësi që të kemi gjana me bollok, ama krejt bëhet ndryshe brenda një kohe të shkurtë. Prandaj ne duhet vazhdimisht ta falenderojmë Allahun xhaleshanu. Se Allahu është ai i cili na sprovon. Na sprovon edhe me të mira, na sprovon edhe me të këqija. Nuk o sprov xhamat veç e keqja. Nuk o sprov vetëm problemi, smundja, edhe shëndeti është e sprov. Nuk o sprov vetë fukarallëki, edhe pasunia është sprov. Nuk o sprov vetëm ne mendojmë se dikujt kur nuk i ka dhënë Zoti fëmijë, u ka sprovu ki s'ka fëmijë. Po më dikush o i sprovu me fëmijë. Po edhe fëmija është e sprov, ti a dhe edukojsh, a dhe punojsh me atë vladin tonë, a dhe drejtojsh ka u dhe hajrit. Si cila sent është sprov xhamat. Allahu xhaleshanuhu thot në Kur'an se ne ju sprovojmë me të mira e me të këqija. Thot edhe të mirën, edhe të keqen, Zoti i ka qenë sprov. Bile xhamat, sprova me të mira është më e rëndë se me të këqija. Se njeri kur sprovohet me të këqija, i kthehet mendja dhe din se duhet i lutet Zotit. Ama kur është në pyetje me të mira kur sprovohet njeri, atëherë nisën ndoshta bëhet në udhubila dhe mendje madh. Atëherë mendon si Karuni, të cilin e përmend Zotin Kur'an që jetojte në kohën e Musës a.s. dhe kishte pasuni të madhe, kishte bollëk të madh, e njerëzit i thoshin, falenderoja Allahun, ai çka thojte? Unë këtë kam arrit me punën teme, me durët e mia, s'ma ka dhënë kërkush. Jo xhamat, çdo herë do të jemi falenderues. Ose atë rastin se përmendet në hadith pejgamberit a.s. të 3 personave që u sprovun. Dhe ata kishin smundje, kishin probleme, disa varfëni. Allahu xhaleshanu e çeni me laqe. Dhe ata lutën që të dalin prej asaj situate. Allahu i nxor prej asaj situate. Pastaj lutën në Allahu që ju japë begati e pasuni. Allahu ju dha pasuni. E mbas disa vjetëve, kur i shkoi prap me laqja dhe i tha njënit prej këtyne, tha, a mundesh të më ndihmosh dë një send? Tha, jo, tha, s'ka që të ndihmoj. Unë tha, këtë pasuni e kom, tha, gjenerat pas gjenerate. Tha, po, unë sa të njo, tha, ti ke kon një fukara, ti ke kon një smund, i cili njerëzit kanë hik prej teje, po Allah i të ka dhënë shëndetet, ka dhënë pasuni. Jep prej asaj që ka të ka dhënë Zotit, që ka thoshin ata? Jo, ne kemi gjetë këtë prindve tonë, e Allahu i dënojtë duke ja u rikëthy përsëri gjendjen e fukarallëkit. Si shtot edhe Abdurrahman ibn Aufi radiallahu anhu, në një hadith, thot, në kohën e fillimit shpalljes, në fillim të shpalljes Kuranit, muslimanët kanë jetu në fukarallëk, muslimanët kanë pas varfni, thot, u sprovu me fukarallëk, e bonëm sabër. E ma vonë, Allahu na i qeli, thot, derë të bollokit, patëm bollë, e thot, nuk bëm sabër. Shife, dhe thot, kur ka pas fukarallëk, kanë bo sabër, ama në pasunisën ka bo sabër. Njeri dë njëherë xhamat humbët në test kur ka të mira. E prandaj, ne duhet në kohën kur kemi të mira, ta falenderojmë Allahu xhaleshana. Ti bëjmë Zotit hamd, se këto të mira që i kemi vetëm për mirësisë Zotit. Po nëse kemi probleme, kemi sprova, të këqija, atër ta lutim Allahun xhaleshanuhu dhe të kërkojmë falje Allahun xhaleshanuhu dhe të bëjmë sabër, sepse sabrin Allahun xhaleshanuhu e shpërblen pa numër të kufizum.
E dyta çfarë ne kuptojmë nga kjo ngjarja e pejgamberit Ejub a.s. është se ndonjëherë kur i je me të mira, ki je bollëk, ki je pare, njerëz jo kolla të rinë plot. Shok ki je plot, dashamir ki je plot. Ama kur të rrokën kriza, nuk gjendet asnjë. Kur të vinë problemet, hupin shokët, hupin doslarët, hupin kushrit, hupin këtë njerëzit që të rishin o kolla. Ejubi a.s. kishte shumë pasuni. Kur kishte shumë pasuni, kishte plot njerëzit që i rishin o kolla. Krejt shkojshin për ditë e bëshin zjarret Ejubin a.s. Ama kur e roki i fukarallëki, kur e roki smundja, u hupën as njës ju afrofte. Vetëm gruje vetëm beta për ti. Vetëm gruje xhemat. Tjerët as një nuk i shkojte afër. Hupin të slëki. E di sa xhemat janë sikur hija. Moment kur është e dritë, ka hija, apo? Ama kur bëhet në terë, hija hupën. Qashtu janë disa shokë. Sa të të zonë ajo ersin e jetës, e në mo hupin për jetës të onda, ato së një shekër kundi. E xhemat kështu edhe më qoj edhe Ejubin a.s. Sa kishte të mira, kishte shokë, doslar e familje plot. Ama në moment kër e roki e keqja, e roki smundja, fukarallëki, as një nuk ju afrofte nga të. Bile njëherë ju afron ka fundi i sprovës një dy shokë, të cilët i kish pas shokë, ama pi larkë. Dhe ato si shokë, nuk shkon të angushlojnë. Ti thonë, o Ejub, inshallah Allahit të ta largoj, të japin ngushlim, të japin sabërlëk. Po çka bon? Shkuan të aposhtërsojnë. Shokët të cilët kur ishte i mirë me shnet, kur kishte kuvet, kur kishte pasuni, i rishin para e mbas, ama kur i erë smundja shkuan të provokojnë. Dhe njani i tha tjetrit, tha Allah i tha, ja ka zgjat smundjen që ka mbet në këtë paralizë që 18 vjetë, tha e ka dënu Allahu Gjeleshanuhu Ejubin a.s. se ki thot ka botë dë një gjynat keq, ki e ka botë dë një gjynat madh që Allah i si a largon smundjen. E ajo mërzit shumë. Ejubi a.s. u prek shumë prej fjallës së dostave, se nuk ka problem xhemat kur të të folje dikush i largë, dë një që se një kur të kritikon së është interesant, ama kur dosi ta thot një fjallë të keqe, aj që duhet të të ndihmoje, aj që duhet të të mbaje do thot anën tande, aj kur të poshtërson, aj kur të randon, shumë të landon. Ejubi a.s. u lëndu shumë prej fjallës e këtyne dy shokëve të cilët vend se të shkojnë t'japin ngushëllim, shkuan hala ma shumë të randojnë. Dhe i thanë Allahi e ka dënu Ejubin a.s. Po xhemat smundja nuk vjen si dënim. Allahu kanë dënë e sprovon. Allahu kur ta qënë një smundje nuk ta ka që se s'dënë. Po kur i jep një qafirit pare nuk do thot sa të donë. Xhematin dashur nuk duhet t'i mendojmë sende se vetëm kur kemi të mira Zoti na do, e kur na çon të këqija Zoti s'na do. Jo. Allahu Gjeleshanu vepron me ne ai si don, jo si dom ne. Se me punu Zoti si dojmë njerëzit, në dynja 8 miliard njerëz janë 8 miliard qefet ndryshme. E Allahu Gjeleshanu do thot vepron ai si dëshiron. Po ashtu xhemat, nga kjo çfarë kuptojmë? Kur njeri e ka gruën e mirë, ai duhet do thotë t'jese falendërues te Allahu Gjeleshanu. E shohim nga rasti i Ejubit a.s. As kush nuk i ndojnë ngat. Vetëm gruaja e vet 18 vjet i shërbeu pa u mërzit. 18 vjet i ndet gati Ejubit a.s. Dhe kjo është xhemat ajo që duhet besimtarit kërkoje, ta kese një grua të ndershme, që i rivi kur t'interesohet në kohën e martesës, t'interesohet që të martohet me një vajzë të ndershme, të pyse, a është vajzë e mirë, a është fetare, a falet, a është agjëruse, a është respektuese ndaj babës vetë. Më shko ta marrësh një vajzë e cila se respekton babën e vetë, sa jo kur babës vetë ja kthen fjalën paramendojë ty si burr çka do të boje. As nuk merr në dorë, kur ajo nanën e vetë se respekton, po ta respekton nanën tënde. E xhemat duhet pra t'interesohesh atë bashortën tënde, çfarë feje është, a është me fejnë e mirë, a është, do thot, besimtare, sinqert, apo është devijume. E mos jese kriter të trit, a ishte e heshme. E heshme po nuk e ke marrë për reklama. Nderi është diçka që nuk blehet. E xhamatin nderuar duhet vazhdimisht të rritë, të shohën martesët t'i bëjnë vetëm me të ndershme. Ama për ta marrë të ndershme, duhet edhe ti t'jesh i ndershëm.
Edhe këtu më zgabojmë. Ma mendoje dikush se të shkoje gjithë natë në për gratë huja, në për femna të huja, ka kalu me 30 femna, me 50 femna, ka bo 100 herë zina, tash kur da vijet e martesa, valla e dunit ndershme, e duni me laqe, jabe. Ti ka në me laqe, e lipke me laqe. Po ti shejton do në me laqe të marsh, ka e lipën ti me laqe tash? Me laqe për me laqe në gjemat. Po, këtë do të adije si ciliri. Do në të marsh gruje me laqe, bonu ti me laqe. Nëse ti e shejton, iblisin kje ta marsh edhe ti, hiq më së mërzit. Shejton i e shejton këtë marsh. Nëse i e me laqe, këndojt i ndershëm, këndojt besimtari mirë, Allahu Gjeleshan thonë Kuran, i miri për të mirën, e mira për të mirë. I keqi për të keqen, e keqja për të keqen. Kjo është ligji Allahu Gjeleshan. Do në kjesh gruet ndershme, bonu i ndershëm. Ama mës të të mbaje mendje se ti të shkësh nga për kurvaloke, në fund të amarsh ma të mirën katund. Jo, valla, mës të të mbaje mendje. Zina qarë vetë, zina qarë e kjetë marsh. Kjo është e liqë të cilin Allahu Gjeleshanu nuk ja jep shpërblim ati që ka hec udhën mbaj udhë, e Allah i t'jape shpërblim të mirë. Jo, Allahu ja jep shpërblim të mirën vetëm ati të mirën. Po ashtu nga kjo ngjarja e Ejubit a.s. E shohëm se gruje vetë punojte. Gruje vetë punojte për ta mbajt burin e vetë. Po kur ajo punoj për ta mbajt burin e vetë, kur burin e kishtë smund, paralizum, smund të hece, smund të lëvize, nga kjo çfarë kuptojmë? Shohëm se nuk është ndalu me xhamat pse punon gruaja, ama gruaja duhet ta dije se kur shkojnë punë, nuk ka shku ajë të hangarizet me burrët e huaj, po duhet punoje ta bëj punën e vet edhe të shkojë te shtëpia. Nuk ka shku në punë bëje shok, nuk ka shku në punë ajo të bëje doslar atje. Se dihet doslëk i burrave edhe grave të huaja ndërmjet vetë. Këtë duhet ta heke pikryje. Ama edhe pse punon nuk është ndaluar. Ka të drejt punoje, po t'jese ndershme në punë. Sa jo kur soshe ndershme dhe të shpia me ndet, kur dhe t'a boje sherin bas shpine, qfar hajri kije pja saj. Edhe një gjë që duhet kjetë parasysh. Gruaja e Ejubit a.s. punoj kur e kish burin paralizum, ama sot fatkesish disa bura kanë qef gratë punojnë, e ajt rije gjithin kafe. Ose si ka disa vende gruaja të punoje që a bere këti rogën, edhe ki rogën e gruajës mare t'a qojnë kazino. Shkon kështu. Prandaj, nëse do në punoje, duhet ajo që fitohet me halal, të harxhohet me halal xhamatin ndershëm. Po ashtu, një gjë tjetër që e kuptojmë, Allahu Gjeleshanu kur i tha Ejubit a.s. se do t'i hiqet smundja, tha biri, tha tokës me kam, do të dalë, tha ujë i ftoft. Çfarë kuptojmë nga kjo? Allahu Gjeleshanu kish mundësi që a heke smundjen, hiç pa i ra tokës me kam, e as të lahet me ujë, s'kish nevoj. Allahu ka pas mundësi që a heke smundjen aty për aty. Ama çka na mëson neve? Neve na mëson se duhet t'i marrim sebepet. Duhet t'i marrësh sebepet. Allahu Gjeleshanu ka bo sebepe për t'u largu smundja. Valla, une nuk shkojna për doktore, une dhe duroj smundja. Honin, kofsh buri fort, duroje. Ama pse shkon doktor nuk o gjina. Pse merr ilaçe nuk o gjina. Ejubit a.s. i tregoj Allahu Gjeleshanu se ti duhet t'i marrësh sebepet. E Allahu është ai që sebepin e bon shërim. Mos mendoj dikush se ilaçi ç'ndosh. Jo, nuk ç'ndosh ilaçi. Allahu është ai që e largon smundjen. Ama sebepet Allahu thot përdori. E Allahu në fund e largon smundjen. Nga kjo e shohëm do thot se Allahu Gjeleshanu e shpërbleu Ejubin a.s. duke ja rikthyr gjithë pasunin, po ashtu nga ajo që e kuptojmë, Ejubin a.s. Allahu Gjeleshanu e boni shembulltyr të sabrlive, që ne si besimtar musliman, edhe ne të ndjekim shembulltyrën e pejgamberëve të Zotit, edhe ne në raste të sprovave të bëjmë durim, e në raste kur të kemi mirësi të mira, Allahu t'i bëjmë falendrim, e inshallah në këtë mënyrë të ndjekim rrugën e pejgamberëve të Zotit, dhe me këtë e kryjm, do të temën e Ejubit a.s. e ndersin e radhës, inshallah ta'ala, do të kemi biografin dhe jetën e Uzeirit, i cili po ashtu përmendet në Kur'an. Subhanallahu bihamdik, ashhadu la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.